Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha sot se rezoluta 2024 është një dokument i ndërlikuar dhe se aty nuk janë vetëm dy fjalitë që përmendin Serbinë, sepse integriteti i saj njihet atje. Në përvjetorin e votimit të këti dokumenti në këshirin e sigurimit të Kombet Bashkuara, Vučić tha për TV Pink se duhet të dihet se çfarë përmban rezoluta, se thot se Kosova do të jetë subjekti gjykatës e Hagës dhe shumë njerëz u ekstraduan në bazë të saj, por theksoj se është krenar që nuk mori pjesë në të. Vučić theksoj se neni 11 flet për i afirmimin më të fort e marveshjes e Rambujes, të cilin Serbia me pare kishte refuzuar dhe se cila flet për mbajtjen e një referendumi për statusin përfundimtar të Kosovës dhe se neni 2 flet ekskluzivisht për dhunën dhe shtypjen e forcave të Republikës Federale të Jugoslavis dhe askund për shtypjen dhe krimet e UÇK-s. Vučić theksoi në thelb shumë elemente u përfshin në dokumenti cili me vonë mundsoi që Ahtisaari dhe të tjerët të dilin me planet e tyra dhe që quan e ndjekjen në vitin 2004 dhe më pas në pavarësinë e vetshpallur në vitin 2008. Presidenti Aleksandar Vučić deklaroi sot se ekziston një mosmarrveshje rëndësishme brenda deri dje monolite Aleancës Perëndimore për çështjen e Kosovës, por që nuk është e natyrës thelbësore për zgjidhjen, por për atë se kush do të udhëheq lojën. A i shtoi se pozicioni i Serbisë është shumë i vështirë dhe se pret presione të mëtejshme. Ne nuk mund të hedhim poshtë letë fuqitë e mëdha në botë dhe si mund të refuzojmë bashkinë europiane kur jemi në rrugën europiane. Unë nuk mund të jemi pa përgjegjëm si Thaçi dhe të them ne nuk mund të përgjigjemi thirrjes e Lajçakut, Macronit ose Merkel, tha Vučić si mysafir në TV Pink. A i shtoi se Gjermania si faktori më i fort në Europë kur bëhet fjalë për zgjedhjen e çështjes së Kosovës, nuk do ta ndryshoj pozicionin e saj që është në kundërshtim me pozicionin e Beogradit, por kjo nuk do të thotë që ai nuk e vlerëson punën e personalitetin e kancelarës gjermane Angela Merkel. Drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohi Marko Gjurisht tha në një intervistë për Jedinstvo se ai pret që të ketë presion për të shpejtuar dialogun me Prishtinën base madje edhe në zhvatje ose imponojnë disa zgjidhje specifike, por ai kujtoi se presionet dhe pritjet e larta gjithmonë kanë ndjekur këtë proces dhe që Serbia është mësuar të netojë në këto valë. Serbia mbrohet në çdo shtëpi dhe oborr serb në Kosovë dhe Metohi, prandaj përparësi mbi përparësit është përdorimi të gjithë mekanizmave për të siguruar sigurinë dhe ekzistencën e popullit serb në krahinë. Serbët në Kosovë dhe Metohi mbështesin presidentin Vučić pothuajse unanimisht sepse ata e njohin me të drejtë atë si garantues më të fortë mbrojtjes së popullit serb dhe interesave serbe, theksoi Gjurić. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha sot pret që të arrihet një marrëveshje përfundimtare me Serbinë në të ardhmen e afërt. Pas ndërimit e monumentit për ushtarët e Kforit të rënë gjatë luftës në Kosovë, Thaçi tha se ai beson me vendosmëri në angazhimin e Shteteve të Bashkuara për të arritur marrëveshja midis Kosovës dhe Serbisë, për të cilën ai tha se do të sjellë të njohin në ndërsjell dhe antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara. Thaçi shtoi se meq Kosova hoqi pengesat për vazhdimin e dialogut, Serbia tani nuk ka arsye të shtyjë këtë proces. Më herët Thaçi deklaroi se ai do të jetë në Truezen ku procesin politik drejtohet nga Shtetet e Bashkuara, ndërsa në procesin që do të zhvillohet nën kujdesin e Bashkisë Evropiane dhe Lajçakut, ai do të jap qeverisë mundësinë të përfaqësojë interesat e Kosovës dhe të punojë në zbatimin e marrëveshjeve të arritura deri më tani. Çdo marrëveshje e arritur duhet të vijë në kuvend, ne do të plotësojmë njëri tjetrin dhe do të kemi një koordinim të mirë, ne nuk garojmë me njëri tjetrin, por me Serbinë, tha Thaçi. Sot, kryeministri i Kosovës, Abdullah Hoti, prezentoi platformën e qeverisë për dialogun me Beogradin e Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës dhe theksoi se ai do të përfaqësoj Kosovën si kreu i qeverisë. Hoti deklaroi se korniza dialogut ishte miratuar brenda koalicionit dhe opozita ishte informuar. Parimi i parë sipas Hotit është tërësia territoriale e Kosovës e cila nuk mund të negociohet.
Unë e thira opozitën, disa nuk u përgjigjen dhe disa afruan bashkëpunim jo konkret. Dialogu drejtohet nga kryeministri i vendit, unë nuk do të garoj me askën sepse kam kompetencat e qarta dhe ato jonë konkretizuar me akt gjykimin e gjykatës kushtetuese, tha Hoti. Mediat e Prishtinës raportojnë se Dje Akademia Shkencave dhe Arteve e Kosovës përmblodhi në një botim të gjitha marrëveshjet e arritura në dialog midis Beogradit dhe Prishtinës, raporton Kosova Online. Kryetaria Kuvendit të Kosovës, Josa Osmani, deklaroi se në historinë e lidhjes demokratike të Kosovës nuk ka ndonjë pikë të zezë më të madhe se zgjedhja Hashim Thaçi si president të Kosovës me votat e deputetëve të kësaj partie. LDK-ja do të jetë një aliancë me njerëzit përsëri vetëm një ditë kur sinqerisht kërkojnë falje dhe përkulen qytetarve për këtë gabim që po qënë vendin tonë në humner, tha Osmani duke shtuar se deri në atë kohë Thaçi do të mbejtë anë më erret e Kosovës. Osmani reagoi pasi Thaçi deklaroi në televizion se dikush nga familja e Vjosa Osmanit i shërbeu Serbisë dhe se ai luftoi kundër njerëzve të tillë. Vjosa Osmani e quajti presidentin e Kosovës një gjarpër për i cili u përpoq të kafshonte një pjesë të familjes së saj. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, tha sot në Prizren se vetëm partia që ai drejton mund të kryeri me këmbjen kombëtare të shqiptarëve në ditën e lidhjes së shqiptarëve. Kreu i Partisë Demokratike prezentoi një vizion të ri për partinë e tij, njoftoi një rikthim të shpejtë në pushtet, orientimi ynë euroatlantik është pa kompromis. Ndonjë politik që kërkon të prish marrëdhëniet tona me Shtetet e Bashkuara është në thirrje tinzare për ato vende gjeopolitikane që duan të shkatrojnë shqiptarët, tha Veseli, duke shtuar se një mashtrim i madh politik ndodhi me 6 tetor të vitit e kaluar që kërcnoi shqiptarët. Ambasada Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë u kërkoi stafit të saj dhe qytetarëve amerikan që të shmangin sheshet në Prishtinë nga 10 deri me 17 qershor, ku paralajmërim pësojnë për shkak të ngjarjes se do të organizohen me rastin e 21 vjetorit të forcave të Republikës Federale të Jugoslavisë që larguan nga Kosova dhe Metohija, si dhe për shkak të mbledhjeve dhe paralajmërua televizis vetëvendosje me 12 qershor. Stafi qeverisë amerikane dhe qytetarëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës këshillohen që të shmangin zonat e demonstrimit dhe kujdes nëse ato janë afër një proteste dhe proteste të mëdha, raporton Kosova Online. Moti sot do të jetë me vranësira, pjesërisht me shi dhe bubullima. Temperatura më e lartë e ditës do të jetë deri në 25 gradë Celsius.